Keq. Vallahi, billahi, po, ka marrë malli koha Titës. Atëherë jetë ka pas. Shkoj, edhe Mizoshi, edhe e s'ta bo njeri. Kush ka marrë që mu bo njeri në? Kush ka... Tregona pak për gjendjen në Kosovë, se qysh pe sheh ti. Vallahi, qysh po shoh përzim. A jeni luftu për popullin, a jeni luftu për veti? Çka është për 3 muj, tri herë zgjedhje, çka është zgjedhja, çka është, çka të bësë? Unë mu bo qëto, jo ore se qoj kovët, pse? Kovët s'pe qot, pse? Edhe ore po du mu bo ti çka që e të qelit aj puna. A more vesh? Po. Po. E Albin Kurti s'po jasi, e ka fitu. Po në nuk bashkë për popullin, për isa çka mëre, A është të punu Albin Kurti? Ha? Për mu Sipas Albin, teje. baj miri oj, ajo është, baj miri tjetër kush është? Çfarë njeri jo bërë të qeveri i aty, veç me bo me marrë rrogën, me asi aty, marrë, marrë. Erdhe, para 6 muje erdhe, e tërë keqe të ashtu bo me tërë. Marrë, me këtë dyja e para keshme. Ti the se ki jetu në Turqi. Turqi jam i konëm edhe Turqia qishtu, si këtuja. Për që të... A u kon para disa vite o ma mirë këtu në Kosovë, a që ta është peshe, ma mirë a ma keq? Vallahi, billahi, po, ka marrë malli koha Titës. Atëherë jetë ka pas. Shkoj, edhe Mizoshi, edhe e s'ta bo njeri. Kush ka marrë që mu bo njeri në? Kush ka marrë bo? Olni mëre, Po tash jena shteti pamvorur, që, a duhet me mu bo bashkë me punu. Po, për popullin luftu. E që është luftu, që, ju për vetë jeni luftu. Kë, çfarë pra, gjarë, 8 kat, sot, atë, një sokak, që kaq, 8 kat, 6 kat, 7 kat. Çka është mëre, frymë së bëj me bo, apo shë, se s'po si, qysh po bëj. Me çfarë pare po bëj? Wallahi, billahi, unë u çudita këtë Kosovës. Dhe atë bileti i ka atë këto, një shesh ka Qysh pe sheh ti qeverien? Tash kohën e fundit, qysh pe sheh? Pasha zoti qeveria, qeveri nuk është. Veç për vete, balalak nuk nak, nuk la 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 la, kur gjë s'ka. Lidhuri si insan, si për neve, edhe për juve edhe për neve, po, ju The lutem. se me ta ngrit pensionin. Jo, për penzion s'po foli. Pak e ka baba për ato s'po foli. Për popullin, për Kosovën po foli. Se unë po jetoj Turki. Unë këtu një rrogë 150 lira. Kur gjësoj, atë për parë rrogën, benzin e marrë. Unë si jam myftiaq, ama kush ka liftu, unë të është. Kush ka liftu, ho, ho, pasorik. Që ka qenë që ata parat, mare, edhe neve ne të kanë zojnë, edhe ne të mbledhim, të bojmë diçka. Kush po mendon se ka luftu, edhe kush po mendon se s'ka luftu? O, djali mirë, aty manë çka ka ne, si Tita, kur u bitis Gjermani luftën, erdh pej malit. S'ka luftu, o bu, pasha o bu. Edhe që tash ti, Hashimi, o him burg, nëse, ata tjerë, kush ka luftu, kush o dek veteran, 150 lire për vit. A mendon tash se me 16, 7 orë, kanë mu shpall të pafajshëm krerët e UÇK-s në Hagë? Ky ka bat, a ka, s'ka, se di, si jom ko, se po, ama, pse e ka marrë, inshallah e shojmë. Ko që s'ka kur gjo le del, pse A ka nevoj Kosova për krerët e UÇK-s? Ata çka jo shkru, mos vinë mu, trijet, me mendat, me terbije, me kush me këtu, me insanlık, ata lirë. Kush e vjen, hajër koftë inshallah për popullin, se boll bo jeri, bu je, çka keni, bë, dek kemi, qefiri, gjep s'ka, a ka qefiri të? Jo. E çka po bënush? Sot je mas të se s'je, mas të jave s'je. Çka po do bënu? Çka kime, pse s'po ngiri? Mileti buk për buk, po bënohet bukën, shpit, grur, shpin me këqyr, ato pare s'ka të bërë ku me lunë. Gjepat po janë asi mush, që tash të peshti ndër kauç. Zgora është gjyra, gjyra, Allah gjyra. Kosova që shtë me 1 milion e gjithë s'po bëjtë me ngimare. Yazık günah. Allah pasha Zoti gjynah. Veç këtu ja jo, edhe Turqia ashtu, edhe gjithë këtu, ama ky pak mileti. Të duhet me majtë mirë, mare, me shku. Një penzione s'po s'po mundet me me pi një kafe se dy një, atë penzion Evropës po shkojnë mu shetit mare. Edhe na me pas punu për popullin, edhe na ishim dalë me hec Turkinë, me hec Evropën. Ama A këtu s'pju dolin as për barna. Bar, bra, barna, atë po si e pare ti penzije je, për, për doktor, po ai një euro, zote, ato e japi. Barna 20 euro, 18 euro, 15 euro, tri, ti, tri qëshit apo kemi. Këta marketat, ti po, ai na boni 30 lire ma shumë, marketat e merr e, e ndron Çmimet. çmimet, në aksham tjetër, sabah tjetër, as, as ka inspekci, ata komunës, as ka Inspektor. Inspektor, as ka me këqyrë, që që është bërë ky? Ai ma boni 30, ky marketi ma bërë 100. Për një javë po shkon 100. Ka Që me bo me atë penzion? E, a, a, të po thoj që është Kosova, jep, po, penzion, kush e ka përcy 65, unë s'kom punu. Ama 80 vjetë i kom, 82. Unë e kom po, edhe Turkin, edhe këtu ja. Musliman duhet, muslimani nuk rren, nuk vjedh, haksız nuk zbon, çka s'don me bo, ai njeri me ta bo ty, edhe unë mos me ta bo ty. Ai ma ka bo mirë, unë e jam me jam bo mirë. Një milion s'po më me këqyrë mëre. A be, e ke pej dy jaje po e pare, ku janë ata pare? Për? Ku janë, ku po hinë ata pare? Që dinar s'ka, banka s'ka, kjo është euro, euro vjen, me Avrupa Birliği'nden vjen. Ku janë ata pare? Mileti s'po sheh ku që? Shteti. E shteti, pse, çka po bërë me ata pare, ku janë? Që të një vere me, dakti se kur parja, kur del, punon, që qeveria që Po qarkullon. që po qarkullon, ai ka, ai ka, e ku e pare? Për tre muj, të tre zgjedhje, bara s'po vjen. Mileti ka thonë që Kurti, po shkoni, barazoni, a? Apo vërë fesh, unë kitë Shqipën para 70 vjetë e shka kom fol. Ama këtu e bo kultur që tash, Amerika ka bo kultur. Foli aty janë, oh. Kë me dhone, me thone nuk është kë njerëzia, terbia. Me dhone, mbark niset me bo terbijes, mbark kur e ka dona. Tane kur lind, kur rritet, mahalla, shkolla, ushtria, puna, jeta është shkollë, kush e dit. Po normal. Jeta shkollë është, kush e dit, jo jeta shkollë, se ajo është, shka u bo, shka ka qyshët e di unë e bashëm. Shkollë s'ka mama. Kom Pa punu shkollë s'ko kur me shkollë, po që këtë ata shkollë kanë. Ama këtë pasonikat janë. A ka një fukara që qeveri deputet? Jo. A mendon se janë krejt me shkollë ato? Ha? A mendon se janë S'ka, krejt me s'ka ka përcy pe shkolle. S'ka ka përcy pe shkolle. Jo me shkollova mu bo. A veç as kanë shkolla si kanë Jo, e ka gjetë pare, ka bërë të ka thonë ty, po në ti, shka të thonë më mu ma qenë, të. Me ma bo diplomën. Ata mi gjarë me pare gjithë shka. Amo bol, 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 gjyra, gjyra. Mileti që ku po rri, me shku me hongër diçka. Me bo, me djali po dërë, një o gjithë do ndurma. S'po mu nga ko, se edhe 30 cent, 3 bukë. A vëra, që nga pse është jetë, jetë shpejt po shkon vëre, ej. Mare, vallahi mare. Bonën njerëz, bonën njerëz, bonën një njerëzi, parëzoni, le të shohim diçka mëre. Me ecë për para. Po, ve, dhe piti se krejt jo nalë që të Sa mu u bo që u bo zgjedhja? Sa mu u bo? Valla, që 4 vjet është të shku e... E, ama, as është para, ve. Krejt po na keshin, bëre. Amerika, Amerika me thot që barazoni, bëre. Ato për presëra, Erdogani s'u barazu, të shteti, ai ushtria e burë, ashtu me zorë, mos bëri bëre. Barazoni bëre, shka ki bëre, shka, ti unë më bo. Shka të thomë në ti, ki më bo, barazona. Jo, këto se bërë, jo. Unë s'pranoj. Jo, unë e du që të shqiptarëve. Pse more qaq kokën e kemi? Pse s'u bo njeri? Pse s'u bo sa vjet more një histori kemi more pa të shku mu mu bo njeri more? Apo pa fare buka bo? Bash. Ha? Jo. E qysh ka mu bo shqiptari? Me çka? Kush ka me ardhë bo fund? Një Netanyahu kalë. A i vjen se vllau këtu është. Se me shku vllau edhe i vjen. Se muslimani s'e don, e paron. Bash. Erdogani me thonë një fjalë, është një ganja, Netanyahu, vallahi, sabah në aksham e qëtë më. Ama që, o si o rast më po. Bas të falenderoj unë ty shumë për Ama, intervistën. Vallahi, inshallah bëhet diçka, inshallah Inshallah. për Zotit. Se unë 2 vjetë kryo, apo të kthena, unë 600 euro, kam atë shpine, kam atë këtu me qira, edhe me 250 grue po punon, edhe qira e po me. Faleminderit shumë.